pak të ndeshe sot me Maqedoni Letoni 3-1. Cili është komenti juaj? Si e pati ju si staf teknik? Po normal ne kemi bërë analizën mirë të Letonisë dhe kemi ditë pikat e dobta dhe tankonat ato të cilat i kemi punuar në anën taktike, lojtarët të gjithë i kanë bërë pikë për pike dhe kemi shënuar golat me kohë. Mendoj se ato golat që i shënuam në pjesën e parë normal që na lehtësoi lojën, në dha komoditet, në dha qetësi si ekip, si grup. Edhe mandej besoj që e kemi mbajtur lojën në kontroll, po jo, e dishim që ne jemi ekip shumë cilësor, e dishim që edhe mund ta kryejmë ndeshjen edhe me 2-1, por si e patë edhe Juvet, edhe trajneri Angelovski, por edhe futbollistët tan kohën e kërkuam atë golin e tretë, atë golin e qetësisë, të themi ose me një rezultat të bindës ta kryejmë atë ndeshjen dhe e shënuam, por në përgjithësi kur e shifni gjithë ndeshjen, me të vërtet kemi huqur edhe më pak 6 apo 7 rashte shumë ideale, të cilët duhet ne si ekip që kemi mbrendi cilësi në reprezentacion duhet t'i shënojmë ata, po pavarësisht mendoj që ndeshjet e parë janë shumë të rënda, të fitosh ndeshjen e parë me të vërtet të jep komoditet edhe për në të ardhmen edhe një vetbesim, për ne ishte kryesore këtë ndeshjen ta fitojmë me 3 pikë dhe që ndaj Slovenisë normal që dalim me komunitetet dhe më qetë ta presim atë ndeshje. Jemi të Slovenët që njoftoj se ata sonë të barazuan me Izraelin. Që mund të presim nga sfida e ashme me Slovenin e Dëmjohë? Normal, komptarja Slovenë është me të vërtet komptare shumë e fort, por edhe ne, ja që e dini se kemi një ecuri shumë të mirë dhe nuk njohim kundërshtarë, vetëm dalim në çdo ndeshje për ta fituar, edhe ndaj Slovenisë normal që tash do e nisim ta mendojmë ndeshjen me Slovenin, do e analizojmë mirë skuadrën e Slovenë, edhe pse e kemi të analizuar, por detajet më të vogla tash që i kemi apo më të qarta të jenë për ne si staf teknik, do i analizojmë, do e tregojmë futbollistëve dhe besoj se me rezultat pozitiv kemi gjasa të kthehemi nga Slovenia.